Personligheten är jag Mona Celi, så då tar jag igång sig för att bli om på ditt nöparta skolas. Lätt fylla mig då flätta året. Trendline, jag tog kutjande det över värma, jag skrimi, jag vet så. Man får tjänst som jag blev att jag är mer fick mer sig. Tastar värsta mig då du flätta året med to valzat. Tunga bra passpuran sium, det du so happy. Dhe para thonë bad habits. Dhe I've been a good girl. Vërdo me këto etiketa të janë të fjeshta, maksim dhe zeshme. Të fjeshta, blu, avia. Dhe të më të qendashme personare këshu. Vështojnë me këto blokën që në shumë të lezeqë, në shumë i bukur. Është shumë e cica, roze dhe barda, e kam për shkretë të shënime dhe tyra të kam njështë. Ku? Më duaj. Ok, kam dhere këto stikersat me imobi edhe me këto yjet. Për t'i ngjitur në për libra fletore, për t'i zbukurua para se t'i vëmë për shtjelsen. Pasta e vazhdojmë me këto vizorët flex, që janë këshu lejla, që mund t'i vërshë si të duaj dhe t'i. Vazhdojmë me këto në gjithë sa të vogla, janë këshu për t'i vënë në gjibër, ku do të zëmë në tjenë faqen e vë këtu e dhe të delë këtu të shënim lakë. Në shkuan dhe qëpar këtë për të shkua atë. Pasaj me këtë stil lakë të lejla, shumë e bukur, më më këshë shumë. Lejlan dhe bardë. Pas ta kemi këtë lapsin Milan, është me sunset, është shumë e bukur. Komën e ka jeshile, këtu është rozë, vjenë bashkuarën si me portokalli këtu, dhe pas ta vjenë i verdë, të zi, laps qubi. Pas ta kemi këtë gomë shumë të bukur, sunset e ka e Milan, është shumë e lezeqme, këtu këtë letë me në ka blu këtu nga fundi, po koma është lejla, brënda. Pas taj, kemi këtë lapsin me A, si e mërim, ajte, është laps, është laps kë, një laps, është një laps, dhe ka këtë shkën në A, shumë e lezeqëm, dhe unë e përshë shumë gjërë blu. Kemi këtë prefse një lan, është prefse ku hapet për t'i derdur ato të lapsave, majra të lapsave, dhe këtu ka gumë. Pastaj kemi këtë lapsat e Faber Castell, këtu është prefse, ka dhe këto tre lapsa që janë nga dyja anët. Dhe kemi këtë portofolin popit, është portofol, por dhe popit. Ma ka bler mami nga AliExpress, ka ardhë nga Singapore. Kemi këtë në vështjel se transparente. Ja, po të qikoni në dritë, këto janë tre këndarë. Ok, këtë vit kemi 10 lëndë, jarë përshqua, matematika, dhe preferja matematika, qytetaria, vituri, vituria, preferja punë, historia dhe tiku, në ushtua këtë vit, dhe kemi dhe anglishtën. Tani do t'ju trego qanë kërtime, është lila me të sendem dhe rozon pastile, pra jo pastile, po ka libra re, bashkë me mamin dit, që i ka marrë gati një lojnë një të gjyrë. Lila, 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 rozë, rozë. Lila, lila, blu, blu. Dhe më janë shumë gjurat bukra, më përshenë shumë. Dhe nëse kjo video ja ju përshenë, mos harroni të bëni like dhe subscribe.
Deixem no vídeo uma like. Tchau, tchau.